Përshëndetje shikues të televizionit të Bujanovësit, po qëndroni me lajmet këtu në televizionin e Bujanovësit me mua Semra Salihin. Në fillim të ndjekim tytujt kryesor për ditën e sotme. Largohet terasa nga hapësira gjelbruese në sheshin e qytetit. Zhvillohet seanca e 6 të shtabit për situatat e jashtëzakonshme në komunën e Bujanovësit. Intervenon inspektoriati komunal Dhunshëmël dhe largon në terasën verore të kafeteris në zonën e gjelbruar. Pronarët e kafeteris akuzojnë drejtoratin për urbanizëm, të cilët i kanë thënë se mund të punoj. Siç edhe ishte paralajmëruar nga kryeshefi i shërbimit të inspektoriatit pranë administratës komunale Agim Rashiti, sot në mëngjes ka filluar largimi i terasës së kafeteris Avenu nga punonjësit e komunalis me asistencë të policisë dhe inspektorëve komunal. Pronari i kafeterisë Reshat Ajdini ka thënë RTB se janë konsultuar me kryeshefin e urbanizmit Amir Xhaferin dhe kryetarin e komunës, të cilit i kanë thënë se kjo çështje do të zgjidhet dhe se ata mund të punojnë dhe nuk kanë pse hjekin terasën dhe se do të pajisen me lejen e punës. Pronari Ajdini ka thënë se kjo është thik pas shpine dhe se ditët në vijime do të vazhdoj me procedurat e ankimit. Nga ana tjetër, kryeshefi i inspektoriatit komunal Agim Rashiti thotë se largimi i terasës verore në zonën e gjelbruar është bërë në kuadër të procedurave ligjore. Ati ju është dhënë afat kohor për largimin e terasës, dyherë ju është kërkuar që ta largoj vetë, ndërsa sot jemi detyruar që ta bëjmë në mënyrë të dhunshme, u shprehë Rashiti. Ki pronari këtij kafiçi që sot është bërë ekzekutimi, nuk ka bërë as kërkesë, kurva kërkesë nuk ka bërë në urbanizëm. Po ti kishin thonë ato se mund me marë leje, kishin thonë leje. Më nuk e di që i ka thonë dikush, ati mund është me marë leje, në gjelbrim me vendosë tarasën. Pra ndaj, dyherë ja kemi thonë mundësien me buaj vullnetarisht, me hek vullnetarisht, mos mi shkaktu argjime. Ai nuk e ka bua, na jemi të tiru me bua dhonë shumë të, për mes policisë dhe për mes komunalisë. Dhe sot e kemi bua, shu që argjimet dhe të jekë ajë për tjetë, s'kemi shumë bua. Hapsirën publike janë duke shfrizuar edhe kafeteri tjera në sheshin e qytetit, disa prej të cilave nuk kanë bërë kërkes për shfrizimin hapsirës publike. Si pas Rashitit, njëj do të procedohet edhe me ta. Një numër i timve kanë marrë leje, një numër i timve s'ka bu kërkes hyq. Ndaj atime që s'ka bu kërkes, na duhet me marrë masa, sikur ndaj këtina. Kur do ti me marrë masa? Me njëherë tash, me njëherë. Ato, me thonë drejten, dje i kanë shu vendimet. E nuk e di, a i kanë marrë halo ajo, dhe shpiti ditë dhe i sa edhe ti qojmë inspekcionin me mi verifikua, i kanë vendimet. A ka që s'ka bu kërkes? A ka që s'ka bu kërkes. Jo një 4 kafiqe që s'ka bu kërkes. Tash, po i kemi pritë që po thëmë, gje i kanë lëshu vendimet për që ato që i kanë bo kërkes, unë e gje jam informu se 4 kafiqa nuk kanë bo kërkes edhe i kom thonë inspektorve që me fillu dhe i të nëve procedurë. Ne gjaditës kontaktuam edhe me kryeshefin e urbanizmit Amir Xhaferin, për të cilin pronari i kafiteris është shprehur se gojarisht ka marrë leje për vendosjen e terasës verore, por Xhaferi nuk deshi të prononcohet lidhur me këtë rast. Me nismën e shtabit për situata të jashtëzakonshme të vranjës, është kërkuar që të kryet një hartim për sirenat akustike në rastet të nevojave emergjente dhe katastrofave natyrore që mund të ndodhin.
dhe studimi është me kosto shumë të lartë dhe andaj është kërkuar që bashkarisht komunat e rrethit të Pëqinjës, duke përfshirë dhe komunën e Bujanovësit, të ndajë mjete nga 400.000 dinar për realizimin e këtij studimi. Kjo nisëm është diskutuar sot në seancën e shtabit për situatat e jashtëzakonshme. Gjatë seancës së shtabit për situatat e jashtëzakonshme të komunës së Bujanovësit të mbajtur sot u diskutua për hartimin e studimit të sirenave akustike në rastit të nevojave emergjente dhe katastrofave natyrore. Vendosja sirenave akustike me zë është obligim ligjor i çdo komune në Serbi, thekson Shejp Kamberi, kryetari i komunës, ndërsa iniciativa është marrë nga shtabi për situata emergjente në Vranjë, që studimi i akusticitetit të bëhet bashkarisht me komunat e rrethit të Pëqinjës, për shkak të kostos më të lirë. Në teritorin e komunës duhet bëhet një studim për vendosjen e sirenave akustike me zë, pra, për alarmin që duhet dhënë qytetarëve në rast të nevojave emergjente, në rast të breshrit, shiut, apo katastrofave të ndryshme natyrale. Është një obligim ligjor që ka çdo komunë në teritor të Serbisë, dhe është një iniciativë që vjen nga shtabi i situatave emergjente nga Vranja, që gjithë komunat e rrethit Pëqinjës ta bëjnë në mënyrë të përbashkët këtë studim për arsye të kostës më të lirë të projektit. Lënd theksohet se në bazë të analizave që i kemi marrë nga Instituti Mihailo Pupin, nëse çdo komunë me vetë iniciative bën, vetë projekti do të kushtoj 800.000 dinar, ndërkohë që nëse shkojmë të përbashkëta 7 komunat rrethit Pëqinjës, secila komunë do të mjaftojë të paguaj 400.000 dinar, që do të thotë përgjysmimi i çmimës. E dyta është mundësia që pasi të bëhet hartimi i projektit, gjitha komunat bashkarisht të paraqiten në fondet e Bashkimit Evropian që edhe për ta financuar realizimin e këtij projekti. Shtabi për situatat e jashtëzakonshme gjithashtu ndajti 400.000 dinar për sigurimin e 16 raketave antibreshër në 4 stacione që ndodhen në territorin e komunës. Qense nuk funksionojnë të gjitha stacionet raketave antibreshër në territor të komunës, për shkak se një kohë gjatë kanë qenë të ndaluar përdorimet e tyre për shkak zonës toksore të sigurisë, komuna Bujanovësit ka ndarë 400.000 dinar sot për vlerjen e 16 raketave konkretisht për 4 stacione të cilat janë në funksion për ta mbrojtur pra bujkun, për të mbrojtur prodhimet bujqësore nga rreshjet eventuale apo nga breshri që mund të ndodhë. Komuna Bujanovësit nga Ministria Punëve të Brendshme ka përfituar një kamion tamp për nevojat e një siti të zjarfikësve. Sot morëm informacionin se Komuna Bujanovësit nga Ministria Punëve të Brendshme ka marrë një kamion tamp i cili do duhet të rekonstruohet për nevojat një siti të zjarfikësve, sepse pajisjet që momentalisht ka një siti zjarfikësve në Bujanovës nuk janë të mjaftueshme dhe janë të vjetruara për të dhënë një shërbim adekuat në rastet emergjente. Pra kjo është një mundësi, por që me një kosto që duhet të investoj në atë kamion për ta aftësuar dhe për ta bërë për përdorim për nevojat e zjarfikësve. Aksioni në fshatin Letovic për shportat e mbeturinave ka hasur në reagimet të disa banorve të cilat kanë kërkuar sqarim nga fondi i Letovicës në Mërgim. Aksioni vendosjes së shportave të mbeturinave në për shtyllat elektrike në fshatin Letovic të Bujanovcit ka ngjallë reagime tek disa banorë të Letovicës, aksioni i cili më pas ka ngjallur shqetësimin edhe në fondin të Letovicës në Zvicër, të cilët janë investues të këtij aksioni. Në komunikatën e postuar në rrjetin social të fshatit Letovic, thuhet të dashur bashkëdhetar të Letovicës, kryesia fondit në Zvicër dhe kryesia në fshat kanë marrë vendim për të dalë me një sqarim dhe një komunikat për opinionin e fshatit e rreth paknasive për punët e korpave të vendosur në ditët e fundit. Duke pasur parasysh se një pjesë të rinjëve kanë dhënë këshilla dhe mendime se këto investime kanë mundur të krijen nga mjeshtrit e fshatit, fondi për zhvillimin e Letovicës plotësisht pajtohet me këto mendime dhe këshilla dhe i falenderon këta të rinjë. Ne duhet të sqarojmë se projekti rreth korpave ka filluar në vitin e kaluar që nga pranimi i udhëheqësisë së re të fondit në vendlindje. Nga ajo kohë janë njoftuar dhe kontaktuar gojarisht mjeshtrit të fshatit për vendimin e korpave, mirë po ata nuk kanë pranuar këtë punë. Për këtë jemi të përgjeshëm që kemi informuar mjeshtrit të fshatit, sepse edhe për ne kishte qenë më mirë realizimi më i lehtë dhe në favor të gjithë fshatit. Udhëheqësia e re ka marrë një mision të rëndësishëm si
asnjëherë më parë në këtë fshat, andaj shfrytëzojmë këtë komunikat që të i falenderojmë të gjitha ata që na këshillojnë publikisht apo privat, por në të njëjtën kohë i ftojmë të gjithë të rinj që të na bashkohen neve për këshillat e tyre para se të ndodhin përfundimet e projekteve, jo pasi të bëhet realizimi i tyre. Ftojmë të gjithë të rinj të jenë më aktiv në mbështetjen tonë dhe aktivitetet tona vullnetare që i kemi për fshatin, sepse kontributi më i madh është të punojmë së bashku e jo të ankohemi së bashku, thuhet në komunikatën e kryesisë së fondit në fshatin dhe kryesisë së fondit në Zvicër. Këndi Amerikanë Bujanos njofton të gjithë të interesuarit se nga data 2 korrik do të fillojnë me kursin e gjuhës angleze. Në lajmërim thuhet se këndi Amerikanë Bujanos prej datës 2 korrik, pra e hën, do të filloj me programin Puntoria Verore për gjithë fëmijët e interesuar që dëshirojnë që një kohë gjatë verës të kalojnë në këndin Amerikanë dhe të argëtohen një herit edhe të mësojnë gjuhën angleze. Programi do të udhëhiqet në mënyrë profesionale nga 2 volontarë dhe do të kenë program të larmishëm në mënyrë që pjesëmarrësit të kyçen dhe të marrin sa më aktiv pjesë në program. Lajmërimi i nxënësve bëhet në këndin Amerikan dhe të gjithë të interesuarit duhet të vinë të regjistrohen pasi që për shkak të hapësirës numri është i kufizuar. Këndi Amerikan në Bujanovs funksionon në kuadër të shtëpisë së kulturës në Bujanovs. Pjestarët e policisë lokale në Bujanovs kanë konfiskuar 4.978 pagetat cigare të markës King në munges të dokumentave për cilëse dhe vlera e të këtyre është 1 milion dinar. Kontrolli është kryer në fshatin Luçan dhe policia me veturën e tipit Volkswagen Passat me tabelat regjistrimit të Bujanovsit të cilët e kishin vozitur 28 vjeçari mashkull nga rrethi i komunës së Bujanovsit, kështu thuhet në njoftimin e Ministrisë së Punëve të Brendshme, me urdhër të zëvendës prokurorit të prokurorisë themelore në Vraj. Kundër vozitësit do të ngritet padi gjyqësore me dyshim se ka kryer vepër penale të tregtisë pa aktësisë të prodhuesit. Të ndjekim dhe njëherë titujt kryesor për ditën e sotme. Largohet terasa nga hapësira gjelbruese në sheshin e qytetit. Zhvillohet seanca e 6 e shtabit për situatat e jashtëzakonshme në komunën e Bujanovsit. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru pafshim.